Më mbrëma kjo dikolla, unë të harrova. Po ja, erdhe tani, po është kënaqësi. Sot pse erdhe? Së ndeshi s'kishte. Erdha e parë një që të takoj Gerdën se është rikthyer në studio. Mirë. Se kemi gjatë 10 vitit. Welcome back Gerda. Dhe për të thënë Gerdës që jemi qarë kod gjatë rubrikës sportive për arbitrat shqiptar, për gabimet e tyre. Kemi statistikat e gabimeve të europianit që europianët. Kemi qenë me qëllim të bllahak. Ai te ne me Spanjën një herë nuk e di. Ai po, ai Gjermani. Cila statistika? I kemi edhe në monitor, kemi kartonat e verdhë të dhënë, kartonat e kuq. Kemi në 36 ndeshje ku janë dhënë 158 kartona të verdhë dhe 3 kartona të kuq. Pra, edhe rekordi që e tham dje ndeshja me 20 kartona total. Ai rekordi i mbrëmshëm e ka shtuar pak a shumë në 4.3 kartona për ndeshje, mesatarën e kartonave që është do të thosha për një kampionat evropian është e lartë, sepse po ta konsiderojmë me kampionatin e kaluar, ku kemi pasur 3.2 kartona për ndeshje, është shumë i lartë. Nuk e dim nëse do vazhdoj dhe do bëhet i njëjti standard tani, apo po kam përshtypje që do filloj dhe do ulet numri kartonave në ndeshjet me skualifikim direkt. Ose s'do japin më kartona arbitrave? Vetëm 3 kartona të kuq, një ka qenë i kuq direkt, ku kemi parë ndeshjen e parë në Gjermani-Skoci, ku ka qenë ajo penaltia e famshme për atë fall serioz. Që u diskutoa dhe këtu edhe që u fut vari dhe u dha kartoni kuq me var. Mbase shumë dënim. Kemi disa ndërhyrje të sistemit VAR, pra kemi 6 penalti të akorduara pas rishikimit në sistemin VAR, pra kanë gabuar 6 herë arbitrat që nuk kanë dhënë penalti në fush, por janë thirrur nga sistemi VAR dhe e kanë dhënë në sistemin VAR. Janë 2 penalti të dhëna gabim, ku janë riparë në përmjet që sistemit VAR dhe janë anulluar, pra 6 të dhëna dhe 2 të anulluara. Kemi 5 gola të anulluar pas shikimit të sistemit VAR për pozicion jashtë loje. Pra, pozicion jashtë loje gjysmë automatik ku mirë, po duke pasur parasysh distanca klajt që kemi parë edhe këtu në studio bashkë, disa janë në fund fare që janë gabime. Në fund fare, po mos kishim atë sistemin gjysmë automatik do ishte një gol Shqipëria më tepër. Po ka parasysh dashurinë e madhe të ansorëve për Lukakun, për shembull që po 3 gola. Tjetër? Kemi një gol të anulluar pas rishikimit të sistemit VAR për prekje me dorë, prekje topi me dorë. Dhe një për hyrje të futbolistit pas gjuajtjes penaltis, kujtojmë që hyrje futbolistit dhe u baktim në loj. Kemi dhe gabimin më të rëndë që unë kam përzjedhur në këto 36 ndeshje, ku Orsato nuk vëshëllën penaltik të mbajtje të dukshme në mesë zonës. Ky ka qenë një nga gabimet më të rënda, për më evident, sepse këtu ka qenë i pozicionuar mirë, mbajtje dukshme, nuk ka ndërryra sistemi VAR, ose nuk i ka dhënë mundësi sistemi VAR, ose ta do të ndërryrë. Kjo ishte ndeshje që kur doli tha ma dha fan kulo. Kjo ishte ndeshje. Oke, dakord. Pasi Orsato është italian, po luan dhe Gjermania. E, po është e pa falë, se shko, po të shkosh eksperiencën e Orsatos. Vëndin ka vjen, ku ata janë profesorat të Moviolës, ata i kanë shpikur Moviolën. Pozicionimi i ti, mosha e ti, eksperiencën në kampionatet, dhe të umbasi këtë penalti. Pra kështë e gabimi më i rëndë. Është gabimi më i rëndë. Cili ka rezultuar arbitri më i suksesshëm? Më i suksesshëm ka qenë Rumuni, ku ka mbajtur një ndeshje shumë të vështirë, ndeshje në mbrëmshme. Të rekordit kartonave. Edhe pse 20 kartona, ku ka qenë të gjithë merituar. Dhe në të dyja ndeshjet që ai ka gjykuar, ka bërë performancë shumë të mirë. Ka qenë gjithashtu Sloveni Vincic, edhe ai ka bërë një performancë shumë të mirë. Janë dhe Marciniak, i cili që është... Që u këthyë, Simon Marciniak, basë dënimet. Që u rikëthyë, gjykoj një ndeshje shumë të mirë dhe është saktuar për të rritë për të gjykuar në fazën 1-16-ave Italinë me Zvicër. Sa arbitra u këthyë në shpije, zbulu? Nuk janë këthyër akoma, nesër del vendimi i arbitrave. Pra nesër në e thua? Nesër e them të saktë. Bukur, gjithë të kemi bashkë, jemi regullë. Do shqemi nesër, nuk ja sole Bobit atë që i përtoj Nuk e gjete. Nuk e gjeta, por ta gjej patjetër. Ju pash dhe që ngelet pa përgatitur. Megjithatë. Mirë që kishte Albani euro me vetë. Karton vert më solli, kuqen s'ma solli për shkak. Po ti nuk e përdor të kuqen në Yuki, ti ku e përdor të kuqen ti? Ke 12 veta në studio, ajo duhet menaxhoj gjithë të ekip, nuk ka faj. Faleminderit Kadikoli. Faleminderit. Shihemi nesër brëma. Patjetër. Ky ishte Vari. Pa Var, po Vari.